1500 karta nafte janë parashikuar të shpërndahen deri në fund të kësaj jave pranë Agjencisë Rajonale të Ekstensionit Bujqësor. Të gjithë fermerët e qarkut Korçë që kanë kryer aplikimin nga 20 marsi deri në 11 prill përfitojnë naftë pa akcizë falë skemës mbështetëse të ofruar nga qeveria shqiptare, ndaj duhet të paraqiten për të marrë kartën, pasi afati përfundimtar për shpërndarjen e naftës është data 31 dhjetor. Shumë të kënaqur, suvizionimi është nafta se nafta. Toka që i kemi goxha toka dhe argjojmë shumë naft, kam 18 dynim. Kam bjell grure, kam pemtore shumë. Kini marrë dhe erë tjetër na? O, kam marrë gati dy vite me radhë, kjo është i treti. Në ndimojnë shumë, bëjmë një farë këshu ekonomi, në letëson shumë jo për toka, për lëruar tokat e për të bërë, se shpenzimet janë shumë të lartëra. Dhe ne e falnerojmë me gjithë shpirtin, me gjithë zemër. Është era e dytë që po marrim. Mora dhe vjet, edhe kjo është viti i dytë. Gjë e mirë. Ndihmë për fshatarin, fermerin. Ja u ka lehtësuar punën? Po, po, si se lehtëson ajo. Bëdo punojmë atë bujqësinë, tokat i punojmë me këtë naftë që marrim. Na lehtëson shumë, jo në shikë. Se si thaj të shqivim nga gjepin e ato, po kur në api këto, se kur letësojmi... Par këne mbjell? Po kam mbjell, si virë kësha fa sa fasule, sa grurë, sa misër, i kisha, dhe bëthen, ashtu i kemi kuadrate, i kemi imbolla. Si pas burimeve zyrtare nga Agjencia Rajonale Ekstensionit Bujqësor në Korçë, bëhet me dije se deri në mbyllje të këti viti, është parashikuar shpërndarja e një sasie nafte prej rreth 650.000 litrash.